Shumica dërmuese e investitorëve të huaj janë shfaqur dhe ata që kanë mbetur janë marrë kryesisht me shfrytëzimin e burimeve tona natyrore, por jo aq me investime prodhuese që krijojnë punësim dhe zhvillim të qëndrueshëm për vendin. Kemi nevojë për shumë më tepër investime të huaja. Kemi nevojë për disa ndërhyrje, domethënëse në sektorët strategjik, duke nisur nga turizmi. Zbulimi i kompanisë Shell në zonën Shpiragut është një arsye shumë e fortë për të qenë të lehtësuar nga bara e të nesërmes, sepse do të garantoj një fluks investimesh dhe një fluks të ardhurash të rëndësishme. Jemi në proces për dy zhvillime të reja në sektorin e naftës dhe të gazit, që kemi shumë arsye të besojmë se do të jeni sëri suksesi. Pasi zbulimi në Shpirag ka krijuar shumë interes, dhe tani më nuk ka një kompani të madhe me emër që nuk interesohet për Shqipërinë.